coming. Everyone hurry. Sunt të jemi për të ndezur qirind dhe për të shprehur dhimbjen më të madhe për qytetarët tanë që kanë humbur në aksidente rrugore dhe për të bërë nderimin dhe kjo është një dëshmi që qeveria Kosovës është e qëndrushme dhe do të bëjmë më të mirën të mundshme për krijuar kushte në trafikin rrugor dhe nga ky vend i lus gjithë vozicit që të respektojnë shenjat e komunikacionit dhe të respektojnë jetën e tyre, sepse edhe një jetë e humbur për ne është e trishtueshme, e lere ma sa viktimat në këtë vit kanë humbur jetën në aksidentet rrugore. Prandaj, më lejoni që gjitha familjet ju shprehin ngushëllimet më të sinqerta dhe ju themi që ne si qeveri e Kosovës dhe Ministri e Infrastrukturës do të ofrojmë shërbime më të mira, rrugë më cilësore dhe sinjalistik më të mirë për vozicit dhe qytetarët tanë. Unë i falemderoj edhe policinë e Kosovës që sot është bashkë me ne dhe po kujdeset 24 orë në rrugët e Kosovës. Po ashtu fakultetin e Tempullit, që me të vërtet ka të reguar ga dishmëri që të bashkëpënoj me neve. Prandaj edhe njëherë ngushëllime. Nikosisht dëshirojmë që të kërkojmë ndihmën e çdo qytetari që të është më i kujdesshëm. Zhënioni ka rolin për ta luajtur në trafik. Policia e Kosovës mbetet e përkushtuar që të kryejë detyrat e veta dhe të ofrojë shërbime gjatë 24 orëve në trafik. Tani po hyjmë sezonin e dimrit, edhe një herë i lutem të gjithë qytetarët që ti përgatiten ose ti kenë me vete përgatitjet në automjete edhe të vozitin sa më kujdesshëm. Me rastin e shënimit të ditës botërore për përkujtimin e viktimave në trafikun rrugor, siç po e vëreni, ne kemi ndezur 108 qiri që simbolizojnë 108 jetat që kanë humbur në aksidente trafiku këtë vit. Po ashtu me këtë rast kemi realizuar edhe një spot vetësues me titull Rrugët kanë histori, të cilën juftoj ta ndjekim të gjithë së bashku. Për hetimeve që i kemi, duke falenderu profesor doktor Muhamet Krasniqin për përshuajnë e ti që më halon vazhdimisht, kemi arritë të realizojmë për spot vetësues, kemi mendu që të i bëjmë disa seri me storje të ndryshme, kjo është seria e parë. Mirë po me mundësi tona qarë sa kena pas, kena rritë më analizu kësë duke falendru edhe shkullën Dardania, cilët në kanë përkra maksimalisht drejtorin, kydestarën, zonësat, me vullnetin matë matë. Ne edhim që 108 viktima janë numëri matë, edhe se cili nga këndvështrimi unë mundemi me kontribu që me parandalu këto aksidentin, fani pak se... Kështu që po besoj që kjo do tjetë edhe një nismë që nga januari viti tashëm me profesor Muhamet Krasniqin do të themelojmë festivalin e parë të realizimit filmave me telefon mobil, që rinia jonë ketë mundësi të shprejet për mes telefonit, dhe me thonë për të realizu një story nuk nevojitet shumë teknologi e nalë, apo kosë o kume di se qka, mirë po për mes telefonit mundën me realizu story që kontribojnë në parandalimin e viktimave në trafikun rrugor. Festivali mendojmë quhet Life Safety, siguria e jetës. Kjo përfshin domethënë dimensione të ndryshme, mirë po viti i ardhshëm do të koncentrohet komplet për sigurinë në rrugë.